është edhe një tjetër një problem. Shumë një deklaratë e shosotës naftarëve thëtë ligjin e kem kalu, është përpilu ligji ashtu si s'kem dash në 99.9%, gjatë që është e gabume. Sa i përket naftarëve, është mirë të largohet burokracia, po përgjësia e shtetit është me mbrojtë konsumatorët. Naturisht. Jo të me hartu ligjin, qysh dojnë ose qysh kërkojnë naftarët, është kjo lapsuz, po s'merret kush me ato. Kjo është jepet një deklaratë publike, përfundon 3-4 ditë, merë klikime dhe përfundon me ka se s'ka mekanizëm shtetit që interesohet, me thonë si ka kalu. Industria kontrolloj shtetin, bëri ligjin si dëshiroj vetë. Dëshiroj vetë, janë deklaratat publike edhe të shoqatës naftare, dhe kjo është lapsus. E dyta, ti nuk... Ligji vjetër ka para pa rezerva, se cëlla pikë arboranin ka pas obligative dikun 5% të shitjes me rezervu, me pas stok. Po. Me ligjin e ri është eliminua e përgjësi. Pse? Interesi i madh i naftarëve ka jekë pse me marrat përgjësi. Ato kanë qenë më të fortë lobim, është tjega ja pjesë, rregulla. Po shteti u dosh me pas mendjen, me llogaritë edhe këtu farë konfliktet, luftat, tërmetet, vërshimet, situatat e jashtëzakonshme. Se stoku, rezervat, kur jenë para pa në fillim, nuk jenë para pa për qef. Ose pse i ka pëlqy dikuna mi pas të 5%. Po i planifiku në basë konfliktet mundshme, në basë një situatë emergjente për më shfrytëzu ato 5% rezerva.